lumi shar sa është veç një copëz diamanti në bukurit e pa funme që ka duka gjini. Të lutem vetëm lërë një sekund, me që e kam një detyrim. Kam parë që ka një kërkes bashkëdushme të komunitetit duka gjini dhe të komunitetit duka gjinas në Shkodër dhe në zonat tjera Shqipëris për rrugën e duka ja këtu jam unë lumin e shales. Do ishte një nga kontributet më të rëndësishme, më të mira, që qeveria, ministrijet mund t'i bënin duka gjinit për ta futur realisht ashtu siç duhet në hartën turistike një nga perlat më të jashtëzakonshme që Shqipëria ka. Dhe një zonë që përfshirë zvërtetës i gjithë veriu e ka, po sidomos kjo zonë, pasionin për të ruajtur natyrën e kanë në një nivel të rrallë dhe të paimagjinueshëm zonat tjera të Shqipërisë. Pra kanë një pasion për ta ruajtur atë që quhet prona e tyre, atë që quhet vendi i tyre, atë që quhet trualli i tyre. Pra jo vetëm trualli fizikisht në kuptimin e pronës private, po të gjithë zonës ku ata jetojnë. Ky ka qenë një nga udhëtimet më të bukura